Takimi i sotëm ishte i fokusuar në rolin që kanë koordinatorët e viktimave në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Duhet dini që ky rol, le të themi, vitet e fundit është theksuar, e ka marrë një mbështetje të jashtëzakonshme nga misioni OPDAT në ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Aktualisht ata funksionojnë në të gjithë sistemin e prokurorisë shqiptare. Takimi u fokusua pikërisht në mbështetjen që duhet të japim forcimet tyre të mëtejshëm, duke pasur në fokus situatën e krimeve në shoqërinë shqiptare ndaj femrave, ndaj të miturve, ndaj më të doptëve. Dhe ky takim shërbeu përveç se mbështetjes që ne do të japim vazhdimësi për koordinatorët, por dhe për të rritur ndërgjegjësimin që operatorët e sistemit drejtësisë, prokurorët, gjyqtarët duhet të kenë në mbështetjen e viktimave të dhunës. Kjo ndim do tjetë e vazhdushme, pa tjetër, do tjetë në qëndër të fokusit të punës tonë, dhe naturisht edhe do të kemi mbështetjen e vazhdushme dhe të ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës, misionit OPDAT i cili e ka në fokus rolin e koordinatorve.